Bie në prangat e policisë në Durrës, një tjetër shtetas i shpallur në kërkim për veprimtari kriminale në fushën e narkotikëve. Forcat operacionale në drejtorinë vendore të policisë Durrës në vijim të punës për kapjen e personave në kërkim dhe venjen e tyre përpara përgjegjësisë penale, daluan shtetasin me inicialet E.M., 32 vjeç, banues në Durrës, pasi gjykata e shkallës së parë ka dënuar atë me 5 vite burgim për veprën penale, prodhim dhe shitje e lëndëve narkotike, njofton policia. Mësohet se ky shtetas në datën 13/3/2017 është kapur me një sasi lëndë narkotike kanabis sativa dhe një sasi lëndë narkotike kokainë. Materialet i kaluan prokurorisë rrethi gjyqësor në Durrës për veprime të mëtejshme.